profesor inxhinier gjenetist, Dakor. po mundohen të Por unë kam krijojnë një mitra pyetje për ty. artificiale për një arsye kryesore. Për shkak të komplikacioneve që mund të krijohen gjatë mbajtjes së fetusit 9 muaj nga mitra natyrale. Po, mendoj që ne po shkojmë në një epokë ku po përzidhet genetika e fëmijëve dhe po ka një përzjedhje genetike tashmë dhe jo një... Faktikisht profesor Akani që merret me infertilitetin dhe in vitro, domethënë e ka shumë të detajuar këtë pjesë, kurse mitra artificiale konsiderohet si një koncept që mban fetusin, domethënë për 9 muaj. Dhe unë mendoj se shive çfarë ka, kjo ka gjë interesante, kjo mund krijohet, domethënë që të mbaj fetusin. E ndjek me celular atë? Po, ideja më e bukur është që këto tash kishin nxjerrë një koncept futurist. Çfarë? Këto domethënë ti me anë të aplikacioneve dhe me anë të sensorëve mund të ndjesh domethënë, si mund të themi, goditjet e fëmijës brenda fetusit sikur të jetë në mënyrë natyrale. Pra nëse nëna e vendos duart te kapsula hermetike atje, që luan rolin pikërisht pra e mitrës, domethënë natyrale, do ndjej me anë të sensorëve goditjet e fëmijës, domethënë. Por gjithashtu, kjo mund të jetë edhe portabël, se po ta shikojmë, ajo është një factory, është një big manufactory shumë i madh, që ka bioreaktorët, ato të ushqimit, aspektin e nutricionit, etj. Për të ruajtur metabolizmin e rritjes së fëmijës, por ishte edhe portabël, që nëse dy prindër për shembull e kanë fetusin për të arritur fëmijën e tyre për 9 muaj, mund ta merrin me portabël në shtëpi. Madje një koncept, kjo